video. Sot do të përgatis një tort me shije fantastike me biskotat që i përdorim për tiramisu. Për këtë recet në nevojitën 350 gram biskota të bluara mund të përdorni si zakonisht që i përdorim, por unë në këtë rast kam përdor këto biskota integrale, mund t'i gjeni çdo market, i kam blu 350 ml hopla tëmbël, një mascarpone që i ka 250 gram, një krem Philadelphia 175 gram, 180 gram sheqer pluhur, lajthia të bluara, ekstrakt vanille, si dhe në vendën e skafës që i përdorim na për me i zvut keksat, zakonisht në për mbëlsira, unë kam përdor në skuikin, është dhe shije më të mirë, një got uj të ngrot dhe një luk e sheqerit në skuik. Tash do të shini procedurën se si do të prekatisim këtë tort me shije fantastike. Së pari, biskota, mos të haroj të aceki, akum hedhë 150 gram gjalp të shkrir dhe pjesën e parë pra do tjetë me biskotat që kam. Së pari me mikser do t'i punojmë krimi Philadelphia, mascarpone, si dhe sheqer pluhurin. Si dhe veç mas, do të punoj me mikser vetëm hoplën, pasta i bashkojmë. E shetë të ashtë në vazhdim video. Kjo është gati, me vendosim në frigorifer që të ftohet, sepse gjarki ka qenë në cetë. Tash, vazhdojmë mascarponin, kremin Philadelphia, sheqer pluhurin. I punojmë tash me mikser. Është e gatshme. E hedhëm të masat që e përgatitëm më herët.
bash. Do t'ja hedhim një lukë të sheqerit. Nga kjo që e kemi përgatitur më herët, pra me një lukë Nesquik si dhe ujë të ngrohtë. Dhe do t'i shtojmë vanilë, sirup të vanilës. Kjo përdoret si pas dëshirës dhe shijes uaj. Pak, sa për shije arot. Tash, përzije mirë. Dhe mbushtje është i gatshëm. Vendosim një shtres të hollë. Vazhdojmë edhe Nesquik. Si dhe pitia që i kemi po kështu pjesë pincat vogla. Tash do të vazhdoj me ishut keksat në Nesquik dhe do të rendisim një nga një në kësi. Edhe mbushti, pra ka përfundu. Sipër do t'i bluajmë edhe këta pësra hedhim për mbi sipër. Thank you.
tash or. Tash do ta largojm nga kallëbi dhe do ta dekorojm. Dekorin gjithmonë sipas dëshirës suaj. Unë do ta dekoroj me dreza që I kam lyp me çokoladë bardhë dhe të zezë. Jo nëse keni ndonjë ide më të mirë. Pse jo? Edhe kështu siç është po duket për mrekulli. Po unë preferoj me I dekoru pak me qenë. Yes.